Zonjë dhe zotëri, përshëndetje dhe mirë se erdhët në intervistën e ditës. Asyri Televizion gjithashtu e transmetuar edhe në Asyri.net. Së bashku me në studio ish deputeti i Partisë Demokratike zoti Klevis Balliu. Zoti Balliu, përshëndetje dhe mirë se erdhët në studio. Faleminderit. Kemi një përplasje institucionale për formimin e gjykatës kushtetuese. Si e shihni ju këtë përplasje pra mes institucionit e presidencës, gjithashtu edhe të kuvendit, por kemi të përfshirë edhe antarin e këshillit e emërimeve në drejtësi? Nuk kemi një përplasje midis dy institucioneve, kemi përplasje midis institucionit presidencës dhe hajdutve të kushtetutës dhe drejtësisë dhe organeve të shtetit shqiptar. Kjo është përplasja. Kushtetuta është më e qartë se çdo tjetër, ligjet janë tetë të qarta dhe është shumë e qartë se çfarë po ndodh. Presidenti i Republikës ka të drejtën të zgjidhë 3 anëtarë të gjykatës kushtetuese. Parlamenti ka të drejtën të zgjidhë 3 anëtarë të gjykatës kushtetuese. Gjykata e lartë ka të drejtën të zgjidhë 3 anëtarë të gjykatës kushtetuese. Këto janë 3 institucione të cilat përfshihen në për zgjedhjen e antarëve të gjykatës kushtetuese. Çfarë ndodh, si funksionon? KD-ja sjell listën e kandidatëve. Nga momenti i marrjes së listës, çdo institucion ka një afat kohor prej 30 ditëve që të bëjë për zgjedhjen e tij. Në qoftë se kalohet ky afat, kandidati me pikët më të larta automatikisht bëhet antar i gjykatës kushtetuese. Tani ku ka dalur problemi? Problemi ka dalur këtu që me datën 8 dvorani ka sjell dy lista për dy vende tek presidenti. Duhet sjellte një listë për një vend, se do zëvendësohet Klevisi. Do zëvendësohet një person, zëvendësohet ai dhe pastaj duhet i drejtohet parlamentit me një listë tjetër me kandidat. Dhe parlamenti bën presidentin, vetë pastaj i dërgohet një listë përsëri presidentit për radhën, sipas radhës, kështu duhet. Ky e ka bërë në këtë mënyrë, me datë 8 dorëzon dy lista për dy vende tek presidenti. Me datë 14 dorëzon dy lista për dy vende tek parlamenti. Pse e bëri këtë? Pse i çoi të dyja listat? Edhe tek presidenti, edhe tek parlamenti dhe pse nuk i çoi në të njëjtën ditë, por i dha një shtesë për 14 ditëve? Shumë e qetë. Shumë e qartë arsyeja, vetëm dhe vetëm për të vjedhur gjykatësin kushtetues, gjykatën kushtetuese. Ai donte të jepte mundësinë parlamentit të djegë afatin 30 ditor presidentit, sepse presidenti mbasi të plotësoi, siç bëri me Besnik Muçin, vendin e parë, do i duhet të presi që parlamenti të vendosi. Dhe dvorani ja çon 6 ditë me vonesë në mënyrë që parlamenti ta lejë për 2 ditët e fundit duke ja djegur afatin kushtetues ligjor presidentit. Dhe në këtë mënyrë të kapet gjykata kushtetuese me njerëzit që preferon dhe dëshiron vetë parlamenti. Për shkak se presidenti, siç e thash, ka marrë me datën 8, aty i digjet kjo, i digjet ky afat. Tani a mund ta bëjë dvorani këtë? Jo, nuk e bën dot. Për një arsye shumë të thjesht. Kodi i procedurave administrative neni 66 i jep të drejtën presidentit që afatin kohor 30 ditor ta pezulloj deri sa parlamenti të marri vendimin e dur, sepse nuk mundet të humbi të drejtën presidenca, sepse nuk do parlamenti të përzgjedhë. Qofse parlamenti ka problemet e veta, qofse parlamenti nuk mund të përzgjedhë një antar gjykatës kushtetuese, është çështje e parlamentit, s'ka pse presidenti. Presidenti e plotësoi brenda afatit kohor, brenda 30 ditëve, vendosi Besnik Muçin e emëroi, mbaroi puna e presidentit. Kjo është kushtetuta, kjo është ligji. Tani, a ka shkel ligj dvorani për këtë? Pa tjetër, dy ligje i ka shkel dvorani. Ligjin për organet qeverisëse të drejtësisë dhe ligjin për organizimin e gjykatës kushtetuese. Këto të dyja ka shkelur dvorani dhe për këtë arsye ju bë dhe kallëzimi penal dhe ai do të mbaj përgjegjësi për këtë. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur. Të tjerat pasaj janë diskutime kafenesh. Ligji dhe kushtetuta është kjo. Është e shkruar, është e qartë, është e zezë mbi të bardhë. Presidenti brenda afatit 30 ditor kohor siç ai kushtetuta ka emëruar personin e posaçëm, an bën pa u marr fare me emrin, parlamenti ka radhën ta vendosi dhe pastaj i takon përsëri presidentit. Dhe kjo ndodh sepse ne s'kemë gjykatë lart, sepse e ka shkatruar gjykatën e lart e ka shkatruar gjykatën e lart Edi Rama, se duhet ishte edhe gjykata e lart që do të vendoste e treta për emrin e tretë. E qartë. Por kujt i intereson ky vonim i gjykatës kushtetuese? Tani, kjo është e qartë se për çfarë bëhet. Mos kujtoni se
edhe Partia Socialiste e di shumë mirë çfarë po bëjnë. Edhe Edi Rama e di shumë mirë çfarë po bën. Dhe qëllimi këtu është patjetër kapja e gjykatës kushtetuese, po dhe një qëllim tjetër është vonesa, se për sa kohë nuk e gjykat lart, për sa kohë nuk e gjykat kushtetuese, Edi Rama është me atë far parlamenti me sklever të mbushur të krimit të organizuar, që nuk thuhet një fjalë për problemet e qytetarëve shqiptar. Edi Rama në atë parlament pa gjykata, pa prokurori, pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, vendos ai dhe bën ai çfarë do. Dhe atë nuk ka, ai nuk ka ku jep llogari, sepse duke mos pat gjykatë kushtetuese, ai shkel kushtetutën çdo ditë me ligje antikushtetuese, shkel drejtat e njeriu çdo ditë dhe nuk mban përgjegjësi se s'ka gjykatë kushtetuese. Në qovë se ti apelon në gjykatë lartë për një çështje, ti se apelon dot sepse ka shkatruar gjykatë në lartë. Dhe është qëllimi i tyre, është qëllimi e Edi Ramës, vonesa sa më e gjatë e gjykatës kushtetuese dhe e gjykatës lartë. Prandaj Edi Rama është armiku numër një i reformës në drejtësi. Sepse reforma në drejtësi nuk i kishte këto probleme. Ashtu si që votua me 120 vota. Por ndërhyri ky për të vjedhur dhe për të kapur çdo institucion. Çdo institucion. Gjithashtu kemi dëgjuar edhe deklaratën e ish presidentit të Republikës, zotit Bojar Nishani, pak çaste më parë, ku tha se vendimi i parë që gjykata kushtetuese do ndërmerrte është shpërbërja ose jo e parlamentit. A është kjo edhe një tejkalim ose një shtyrje, bllokimi i gjykatës kushtetuese, a është shtyrje për shkarkimin e parlamentit? Tani, unë mendoj që e para njerë, se janë dy pytje aty, e para, a duhet shpërndarë këj parlament? Pa tjetër. E parlament është serios, është një parlament i mbushur me hajdut dhe kriminel, është një parlament që nuk ka asnjë lidhje me ligjin, me kushtetutën, me demokracinë, me përfaqësimin e qytetarëve. Dhe nga kjo anë që flasëm, a duhet, edhe besoj këtu, janë dakord çdo analist, çdo gazetar, çdo qytetar i thjesht i këtij vendi, që ai parlament duhet shpërbërë dhe duhet zhdukur. Presidenti ka ushtruar kompetencat e veta kushtetuese. Nuk do të dali fytyra e korrupsionit në drejtësi Dvorani, do të thonë, nëse ka një fytyrë që mund të simbolizojë korrupsionin në drejtësi, ai është Dvorani. Po cili është roli i tij? Një njeri i cili, ka mbajtur një pozicion 5 vite me radhë pa mandat. Një njeri i cili nuk justifikon 100 milion lekë dhe kalon vetingun. Se këta flasim për veting, por këtu vetëm veting nuk është bërë. Do të bësh veting, po ta nisim vetingun, ne vetingun duhet ta nisësh nga Edi Rama i pari. Nga tualet balla i dyti ka 200 metra katror, shtëpi që ja ka dhënë Edmond Beko tek ambasador Treshit, 2000 euro metri katror, janë 400.000 euro ato zotëri. Të ta nxjerrë tualet balla nga i gjeti 400.000 euro. Se 1 milion 300.000 lekë ka rrogën deputeti. 400.000 euro ku i gjeti? Që ka këtë apartament atje. Të duhet të flasim për veting këta. Po si ta bëj vetingun pa të jenë antar të vetingut këta Pamela Balluku? Motra e ministrës, Balluku, ta shiktu, kupton? Nuk ka këtu veding. Këta që flasin sot për problem, për këtë, për atë, duhet të thëmë një fjali e thjesht. Kemi disa hajdut të institucioneve me në krye Edi Ramën, Erion Velin, Edvoranin dhe gjithë këta tjeret, të cilët po mundohen të vjedhin kushtetutën. Po mundohen të vjedhin kushtetutën. Nuk mund të flasin më për kushtetutën, ta nuk lanë gjë pa shkeluar. Nuk e shkelën kushtetutën Marta Marko. Dhe çfarë prodhoi ajo shkelje kushtetutës? Çfarë prodhoi? Që sot nuk hetohet asnjë çështje. Asnjë çështje, sepse Marta Marko, zonja nuk e di, është skllave e krimit të organizuar dhe skllave personale e Edvin Kristaq Ramës. Ajo nuk bën as familjarët e vetë nuk i takon pa folur me Edvin Kristaq Ramën. Arta Marku është sot militantja më e fort e partisë e Rilindjes dhe nuk ka as një lidhje. Ajo, Donika Prella, Elizabeta Imeraj që unda edhe nga burri për hirtë partisë. Të gjitha këto janë vetëm në shërbim të partisë dhe nuk hetojnë as një qështje, të njëtë një. Për këtë arsye kërkojnë të kapin gjykatën kushtetuese. Por gjykatën kushtetuese ato nuk e kapin dot. Është shkruajtur në zezë të bardhë. Hapat më të jeshëm pasi duket se sot për sot është bllokuar gjykata kushtetuese. Nuk e vjedh dot kushtetutën dhe gjykatën kushtetuese, mor zotri. Ta provojnë ta vjedhin.
Ta provojnë. Nuk e prek dot njerëj gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese, kushtetuta është e Shqipërisë. Nuk e prek dot. E ka paralajmëruar Komisioni i Venecias. Që kur filluan hetimin ndaj presidentit, për shkarkimin ndaj presidentit, Komisioni i Venecias tha, juve që jeni pjesë e ndërtimit gjykatës kushtetuese, ju jeni po të njëjtë që kërkoni shkatrimin, kërkoni largimin e presidentit të Republikës, keni ngritur një komision për shkarkimin e presidentit, jeni në konflikt interesi. Se ti njëkohësisht kërkon shkarkimin e presidentit të Republikës dhe njëkohësisht ti vendos gjykatën kushtetuese. Do të vendosësh se kush do jetë në gjykatë kushtetuese. Dhe e bën këto me çfarë? Me betime. Betime te lana, betim te parukeri, te berberi, këta mund betojnë kur duan. Se këta për tu betu nuk përdorin librin e kushtetutës, po këto marrin librin e omertës, ligjet e omertës dhe aty e vendorën këta. Se këta janë mafia. Këta nuk betohen kushtetutë, ta betohen te omerta. Aty betohen këta. Atëherë kemi presidentin dhe opozitën që po mbrojnë kushtetutën. Meta ka zhvilluar një takim me përfaqësuesit të opozitës, gjithashtu ka nisur edhe turin e takimeve me ish presidentët. Si e shihni ju këto takime për të mbrojtur kushtetutën dhe për avancimin më të ishëm në një rend demokratik dhe formimin në një gjykatë kushtetuese të rregullt? Gjykata kushtetuese do të formohet si pas ligjeve dhe kushtetutës, që do të thotë, presidenti ka drejtën të zgjedhë i pari. Pastaj parlamenti, pastaj presidenti, pastaj parlamenti, pastaj presidenti. Dhe kjo ndodhë sepse s'kemi gjukat lartë, sepse është dhe gjukata lartë që duhet të vendosi tre persona. A e ka ndarë shumë miraj. Për mos patur kapje e kushtetutës, a i e ndanë. Dhe thotë, tre i ka presidenti, tre parlamenti, tre gjukata lartë. Edi Rama do t'i vjedhi presidentit me lojrat e dvoranit që ndryshon datat, që në dy lista. Presidentit nuk mund të bëjë dy emërime në një ditë. Presidenti një emëri mund bëj, pastaj duhet të presi parlamentin. Se po ta bënte që ti emëronte të dy, me një ditë do të shkelte kushtetutën presidenti. Presidenti nuk mund shkeli kushtetutën. Ai është ai që e mbron kushtetutën. Dhe ndaj, ai zgjedh një dhe pret tani që parlamentit të bëjë hapin e radhës. Dhe pastaj i vjen radha përsëri presidentit për të bërë përzgjedhjen e kandidatit tjetër. Kjo është, nuk ka rrugë tjetër. Kjo është dhe kështu do të bëhet. Të hidhet përpjetë Edi Rama. Mbaroi koha e tij. Koha e ti ka mbaruar. Gjithashtu kemi edhe një kallëzim në tre prokurorit, prokurorinë e krimeve të rënda, prokurorinë e përgjithshme dhe prokurorinë e Tiranës, ndaj kryetarit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, zotit Borani. Ju pak më herët cituat se ai ka shkelur dy ligje. Ligjin për organet qeverisës së të drejtësisë dhe ligjin për organizimin e gjykatës kushtetuese. Patjetër. Do shkon deri në 5 vjet burg. Shkojnë në burg, ai është i vonuar për burg, se duhet kishte shkuar shumë më përpara, se ka marrë një post atje pa mandat. Po ju them edhe një herë, për gjithë qytetarët shqiptarë që po na ndjekin, nëse fytyra e korrupsionit në drejtësi ka ndonjë fytyrë korrupsioni në drejtësi, ai është Dvorani. Problemet që ka drejtësia, ai është Dvorani. Dhe këtë Edi Rama e kërkon me do e mos që tjetë në atë pozicion. Se dhe në atë pozicion është mënyrë të palishme. Si kryetari KD-së, ka mbaruar, nuk isha antar, nuk mund tjetë antar, jo mund tjetë kryetari KD-së, i ka mbaruar mandati. Por këtu po shkelet gjithë shka, po kushtetutën s'ke për ta kap. Nuk do të lejo, do bëhet gjithë shka, por mos lejuar kapjen e kushtetutës, kapjen e drejtsis. Se një shtetë me drejtsit kapur dhe ne sot jemi praktikisht një shtetë që s'ka drejtsi, qëfar ndodhë? Qytetarit i hidhet gaz, s'mbahet përgjësi. Qytetari goditet nga policia me gur, s'mbahet përgjësi. Qytetarit i vjedhet shtëpia me projekte korruptive, s'mbahet përgjegjësi, se seton njëri, seton njëri. Qytetarët vjedhen çdo ditë me ligje antikushtetuese si ai i teatrit, s'mban përgjegjësi njëri. E qartë, por kemi gjithashtu edhe deklaratën e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë që thotë çështjen e formimit gjykatës kushtetuese çojeni në Komisionin e Venecias, merrni sugjeri pasaj veprome. Si shihni këtë reagim të saj? Nëse ka një parti politike në Shqipëri që gjithmonë ka kërkuar që qofë për ndërtimin e institucionave të ligjeve dhe gjithë shkatë të drejtohet tek Komisioni Venecias, besoj bim dakord që ajo është partia demokratike. Sa her ka patur një problem të i drejtohemi Venecias, të i drejtohemi Venecias. Në rasin konkret nuk kemi për qëfar të i drejtohemi. Për qëfar do të i drejtohemi? Kushtetuta e ka. Është i qartë për zgjedhje, për qëfar të i drejtohemi? Këtë tani, qofse do shkojmë te Komisioni Venecias për të humbur pak kohë, që të rrim një 4 muaj lartë të poshtë me Komisionin e Venecias, që të shtyhet dhe i qiket, shtyhet dhe pak edhe pak, që të shkoj një 4 vjetë, 5 vjetë për të bërë gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë,
Qeveti Rama të vazhdoj të vjedhi votat, të bëj ligje antikushtetuese, të shkeli ligjin çdo ditë, të shkeli kushtetutën çdo ditë, të shkeli drejtat e njeriu çdo ditë, të pushtoj qytetarët, të vjedhi shtëpia, të vjedhi parat, të fusin burg pa ligj, pa nen, pa drejt, pa prov, pa fakt, pa asgjë. Atëherë mund të shkojmë neve atje, po s'kemi pse shkojmë atje. S'kemi pse shkojmë sepse kemi kushtetutën. Dhe kushtetuta e thot qartë. Dhe se si përzgjidhet dhe gjithçka. Ju s'ka arsye për të shkuar. Po të kishën arsye shkojmë. Duke ju referuar dhe deklaratës presidentit Republikës, do të shkojmë të çojmë Marta Markun atje. Që si u zgjodh kjo me 69 vota? Se shif ç'po bën sot? Çfarë prodhoi shkelja e kushtetutës? Çfarë prodhoi shkelja e raportit të Komisionit Venecis që flisë për reformën drejtësi? Që nuk mund ta zgjidhësh me 69, po të duan 84. To është e Komisioni Venecia, çfarë prodhoi se të gjun Komisioni Venecia. Njësoj siç paralajmëroi Komisioni Venecias, që parlamenti është në konflikt interesi, se në një anë kërkon shkarkimin e presidentit, dhe nga ana tjetër ka drejt të përzgjedhë anëtarët e gjykatës kushtetuese, se presidenti po shkarkon vetëm gjykatën kushtetuese, se nuk shkarkon dot Uliksi me shokët e shoqtë vetë, kush e pyet Uliksin. Dhe ata 2, 3 njerëz aty që vinë në rresht, hynë, dalin, japin një letër, shko, dilë, lexoje këtë, dhe japin ca lekë në xhep Uliksit, tualet ballës e këtyre spirokalave, se kush i pyet këta? Si llogarit njerëj. Dhe dalin aty dhe lexojnë atë shkresën. Për këtë arsye, dhe Komisioni Venecias e kishte parashikuar, tha ju jeni në konflikt interesi. Dhe në fakt, parlamenti sot duhet të tërhiqet ose nga kërkesa për shkarkimin e presidentit, dhe prandaj kërkojnë këta ta shtynë atë diskutim, se e dinë që se bëjnë dot, se e dinë që janë në konflikt interesi, dhe ose të tërhiqet nga jo, ose të tërhiqet nga emërimet gjykatës kushtetuese, sepse janë konflikt interesi, zotëri. O njëra në tjetrën, të dyja nuk i bën dot. Të përzgjedhin një, tashmë s'ka nevojë të shtyhen, s'ka pse fshihen. Duan ta shkarkojnë çka të tim bledhin votat aty e ka parlamentit vetë. Kush do i dali kundra aty? Gjithë parlamenti aty është. Kush do i del kundra këtyre? Se deri dje thonin për shkakun që nuk e bëjmë dot të se nuk na le opozita në parlament. Opozita iku, nuk bëjmë dot reformën drejtësisë, s'na le opozita. Ne si jemi aty? Bëjë reformën. Kush po ndalon ty? Nuk bëhet gjykata kushtetuese se nuk do opozita. Po ne kemi ikë, pse nuk është bërë gjykata kushtetuese? Nuk ngrihet gjykata lart sepse s'na le opozita. A u largum ne? Bëhet gjykata e lartë. Pse si bëjmë këto? Sepse po të them dhe njëherë, interesi i Edi Ramës për të ruajtur pushtetin e tij ilegjitim, të inkriminuar dhe të droguar, është që ky të vonojë sa më shumë bërjen e reformës drejtësisë, PAK-un, BKH-n, kushtetutën, gjykatën e lartë, ky është interesi i tij. Sepse në këtë vend, nëse do të kishte ligj, nëse do të kishte kushtetues, nëse do kishte gjykatë lartë, nëse bëhet PAK-u, nëse bëhet BKH-ja, i pari që shkon në burg është Edi Rama për 1001 arsye, nga korrupsioni te Kunaza, nga korrupsioni me teatrin, ligji antikushtetues i teatrit, për lidhjet me krimit, nga dosja 184, nga dosja 339, për gjithçka, nga dosja e Zibrakut ku është bashkë me vllajën e vet, nga kanabizimi i 200.000 hektar tokë të Shqipërisë, ai për të gjitha këto shkon në burg. Dalim pak tek akuza juaj e parë për Unazin e Re. Ju keni depozituar një paditë re për projektin e Unazës. Çfarë përmban kjo paditë? A ka prova të reja? Patjetër, kemi kallëzim penal, urdhëroi i nderuar, unë do të them tani. Kemi një kallëzim penal për projektin që nuk ka, nuk ekziston projekt, nuk ka projekt aty. Sepse që të bësh projekt, duhet të bësh një studim teknik të zonës. Shikoni këtë, ky është mali me prova. Mali me prova. Mal me prova. Këto janë gjitha fakte. Çfarë përmban? Gjitha fakte, këto tregojnë që është shkelur ligji i sponsorizimeve nga Amve Consulting, sepse nuk lejon sponsorizimin e projekteve urbanistike. Kjo tregon që nuk ka një studim teknik sepse Amve Consulting nuk ka një topograf, nuk ka geodet që ta bëj studimin teknik. Po spatë studim teknik ti nuk bën dot projekt. E ka ligji, e kanë VKM-të e vetë kësaj qeverie, VKM-të e vetë kësaj qeverie. Kemi dhe këto janë të gjitha ato që po them unë, që këta s'kan topograf, këto nuk i them unë. Po i thot vetë Ministria e Infrastrukturës. Vetë ministria i ka kthyer përgjigje grupeve të interesit, përkatësisht shoqatës geodetëve. I ka kthyer përgjigje dhe i ka thënë kjo kompani nuk ka. Po kur nuk e si mund ta bësh? Ndërkohë unë ftoj juve, shkoj prokuroria që ka te shtëpia afrim qendrës, a gjen gjë afrim qendrën aty? Në shtëpi? Shkoj ta kërkojnë që ku është ky. Se janë gjithë to akuzat, pak të njeriu del thotë që është e vërtet. Ku është afrim qendrës? Gjeni dot? Në Shqipëri herë nuk është. Dhe ka arsye se ka bërë herë burg për këtë ai. Nuk do të bëj burg prap. Se na delë si kajmaku pasaj dhe afrim qëndro, se dhe kajmakun s'po e gjenë këta. Se është vështirë shumë e gjetë kajmakun. Po, ndalim pak të akuzat e reja, të provat e reja që ju keni depozituar. Po, ju thash,
nuk kanë studimin teknik. Kemi provat për këtë nga shkresa që i ka dhënë vetë ministria. Ja ku e keni këtu, e firmosme nga sekretari përgjithshëm Getjan Këri, që nuk kemi kjo kompani Ave Consulting që ka bërë sponsorizimin, nuk ka geodet, topograf. Edhe kompania DH Albania, që ishte një kompani fiktive që nuk ekzistonte, ka vënë një emër aty Pam Anderson që mund mos të ekzistojë. Për të thënë që ne kemi geodetin se ata e dinin që duhet një geodet me ligj, se nuk kemi dot projekt pa geodet. Dhe mbi të gjitha të njëjtën gjë e thot dhe vet geodeti i kompanisë Salillari, që thot ky projekt thot është projekt absurd, nuk mund të jetë projekt, s'ka projekt këtu sepse s'është bërë studimi teknik. E thot vet ai zotria, nuk e them unë, ë? E thot vet zotria që është geodeti i Salillarit, i Suf, në mos gaboj, Qela e ka emrin, sa ta gjem sepse këtu tash është bërë një mal me prova dhe nuk gjeti parë dytë, po këto të gjitha ne ja kemi treguar dhe prokurorisë, dhe të gjitha këto gjëra i kemi denoncuar dhe publikisht urdhrat. Zotria këtu, Sadri Sufi, mfal, rilevimi topografik, ky Sadri Sufi është geodeti i Salillarit. Ky këtu. Dhe ky thotë qartë. Është rast unik që të mos publikohen në projekt të gjithë autorët. Gjë kjo e detyrueshme. Ku është geodeti? Pse nuk gjehet geodeti? Geodeti ka ikë drejtim paditur sepse geodet kjo kompania Ave Consulting nuk ka. Po duhet gjetë geodeti se po se gjete, do thotë që ti s'ke projekt. Dhe në fakt ti s'ke projekt sepse ti ja ke thënë vetë Ministria e Infrastrukturës i ka kthyer përgjigjesh shoqatës geodetëve. Të gjitha këto prova, më fal, dhe nuk mbaron këtu, nuk mbaron këtu. Qeveria tha, neve tha nuk ndërrym do tek loti i dytë dhe tek loti i tretë sepse janë nën hetim. Por kush po hetohet tek loti i dytë? Kompania Salillari. Po si mundet kjo kompani që po hetohet për të njëjtin projekt në lotin 2 të fitoj tenderin tek loti 1? Si mundet kjo kompani? Ti po heton. Gjatë kohës që ti po heton, që ti po dyshon, që kjo ka për korrupsion, kjo ka për... ti po vendos të japim dhe 20 milion euro gjatë saj kohë me që po e stresojmë Salillarin, e? Japin tenderin. Dhe të gjitha këto, kush është problemi këtu? Të gjitha këto, ky mali me prova, që duhet i gjej prokuroria, se unë s'jam hetus, unë s'jam policë. Partia Demokratike nuk është hetuse, nuk duhet i bëjmë ne këto. Këto, më fal. Po po, i depozitum të gjitha ne. Dhe mi që i bëm gjysmën e punës, që i gjetëm gjithë të mal me prova, këta nuk nisin hetimet. Nga momenti që unë bëra kallëzimin penal, aty duhet kishin nisë hetimet dhe urgjentisht të pezullohen punimet deri në përfundimin e hetimeve. Urgjentisht. Këta nuk bëjnë asnjë hap. Pse nuk bëjnë asnjë hap? Mbase sepse do marrin shtëpi dhe këta prokuror, se janë prokuror të partista. Do marrin shtëpi edhe këta prokuror në ato pallate, sepse këtu nuk ka projekt rrugë dhe këtë faktojnë këto dokumenta. Ka projekt për të bërë pallate, afro 90.000 metra katror ndërtim, nga 10 kate 900.000 metra katror ndërtim, po ju jap minimalisht 1.000 euro metra katror, 900 milion euro po marrin këta ati. Në kurriz të këtyre qytetarëve. Në kurriz të këtyre qytetarëve, së më besoni mua, qoni kamerat, keni palatin si për në trotuar, i dhën leja, të kloti numër 1. Keni palatin tjetër pas kastratit, është në katin e 4 zotria atje. Atje do të ketë vetëm kula, po shkatrohen folet e fëmijëve të atyre banorve për të ndërtuar kështjellat e këtyre pushtetarëve të droguar dhe të inkriminuar deri në palc me krye Edi Ramën dhe Erjon Veliajin, i cili sot duhet ishte në prokurori duke u gjykuar për një aksident që ka ndodhur në Unaz, ku ka humbur jetën një person me datën 23 gusht vit 2019. Rreth orës 9 e çerek në rrugën Teodor Keko, automjeti me drejtues E.S 32 vjeç ka goditur një këmbësor rreth 55 vjeç. Ky është njoftimi që ka dhënë policia. Njoftimi që ka dhënë policia. Tani, pse mban përgjegjësi Erjon Veliaj? Erjon Veliaj hoqi të gjithë sinjalistikën, hoqi dritat në atë zonë dhe e bëri të pamundur për makina të shohin. Hoqi sinjalistikën, derë ka hequr tabelën e stacionit të autobusit të cilën e kanë vendosur banorët. Kanë bërë një tabelë vetë dhe e vendosën vetë, sepse e hoqej, dhe vinin njerëzit atje për të prit për autobusin dhe nuk e gjerin ku është stacioni autobusit. Hoqi të gjitha sinjalistikat, hoqi pemët, hoqi ndriçimin, hoqi gjithë shka. Dhe si pasoj e kësaj, aty humbi jetën
një njeri i pafajshëm. Kush mban përgjegjësi për këtë? Kush mban përgjegjësi për këtë se ky po kthehet në vrasë serial? Mos ta harrojmë Ardit Gjoklaj, më fal, mos ta harrojmë Ardit Gjoklaj. Erjon Velia po kthehet në vrasë serial. Kush mban përgjegjësi për këtë, mos zotëri? Nëse s'është ai të dali dikush mbaj përgjegjësi. Por fillimisht do të nisin hetimet, të merret i pandehur. Po ta, kush ne, unë jam prokuroria, unë s'nis dot hetimet, unë mund denoncoj, unë po t'jap provat, unë po t'pyes, kush mban përgjegjësi? Kush mban përgjegjësi që ti zotri hoqe sinjalistikën, hoqe gjithçka dhe aty humbi jetën një njeri? Pse nuk e bllokove rrugën ti? Se duhet bllokou rruga. Ke hequr sinjalistikën, se do bësh punime, bllokou rrugën. Se kthehet zona në rrezik. Ose atëre do lesh dritat, ke pezullu punimet. Qoje në gjendjen e mëparshme siç ishte. E qartë, por mbetemi sërish tek banorët e Donazës së Re, të cilët kanë më shumë se një vit që protestojnë. Sot ata kanë zhvilluar një takim edhe me avokatin e popullit. Po pa cila është garancia që u ka dhënë avokati i popullit në mbrojtje të drejtave të tyre? Avokati i popullit ka qenë më së qartë për sa i përket banorëve këtu po shkelen të drejtat e njeriu të kaq, siç ishte e qartë dhe OKB-ja. OKB-ja, PNUD-i, organizata përfaqësuese në OKB, e tha tekstualisht, qeveria duhet të bëjë dialog. Dhe qeveria s'pranon të bëjë dialog. Kur zotëri, banorët i erdhën në emisionin Open në Top Channel, ku duhet vinte Mazniku që flen me 900 euro bashkë me një bandit tjetër të qeverisë. Dhe ata janë bathën, e lanë emisionin aty dhe janë bathën. Mirë, këta nuk kanë bërë dialog në një vit e 10 ditë, po mbasi i dhunun banorët, qytetarët nderuar dhe respekt jashtëzakonshëm për ata herojnë, pranuan gjithsesi po vim vetëm dialogojmë, edhe pasi ëngrën gazin do të cielës, pasi u goditën me gur nga kjo qeveri, ata erdhën thanë hajde të dialogojmë. Dhe ata janë bathën, por unë një gjë mund t'ju them ju. Njësoj si që janë bathi Mazniku nga Top Channel, nga emisioni Open, për shkak të qytetarëve, ashtu do janë bathin këta nga Shqipëria të gjithë, Rama, Veliaj, ashtu do janë bathin, si shpo janë bath Kajmaku sot, të gjithë këta do janë bathin me të katra, po arrin aty ku s'mba, po derdhet kupa. Kur ty të qohet denoncimi, prokuroria nuk reagon, po ku ndodhë kjo, më zotri? Të nisin hetimet aty urgentisht, se po shkelen, po viden shpia qytetarë, po ngelen me skatë rrugëve ata njerëz aty. Se nuk ka dhën asgjë, nuk ka dhën qeveria për banorët që i ka përshpirtë. Asgjë, me përjashtim të 8 miqve të Erjon Velijajt. Asgjë nuk i ka dhën qeveria. Absolutisht asgjë. As bonus qeraje, as banë sociale, as para, asgjë, se para s'ka. Parat i kanë vjetë këta. Ku ka para këta? Më falë, ku kanë para këta? Ka 5 vjetë nuk shpronsohen dhe nuk i epen parat të bregut lumi. 5 vite. I kemi bërë në shpronsime, ta duhet i apnin leket. Kam 5 vite nuk i apim. Pse? Se i duhet një apartament, tualet balës. Do një 4-5 apartamente i do Spiropali. Ka del me lartë e poshme 3-4 makina. E qartë, por Partia Demokratike ka deklaruar mëse një herë se me ardhjen e saj në pushtet do i dëmë shpërblimet qmimin e tregut real. Jo vetëm atë, por dhe do të vejmë... Kemi hasur edhe në deklarata të më hershme, Zoti Rama tha nuk i prishën shpit edhe që ose në gjallet e në verit. A, të lutëm. Tani të lutëm, a kanë garanci edhe banorë dhe asë njëri që ta konfirmojmë edhe... Të lutëm, fjallën e dhënë në... Do më falësh një minutu, mos të krasojmë të pak krasushme. Nuk mund të krasosh Edi Ramën me asnjë figurë të Partisë Demokratike aq më tepër me Lulzim Basha. Për arsyeën e thjeshtë. Lulzim Basha me ata banor e ka shkruar Lulzim mbi të bardhë. Ka nënshkruar një kontratë ata. Patjetër. Po dhe kur Lulzim Basha nënshkruante kontratën me teatrin, me artistë, me intelektual dhe gazetar, kur Lulzim Basha nënshkruante kontratën me qytetarët thjeshtë si banorët e Unazre, ai nënshkruante kontratat me bandat për të bërë votimet e 30 qershorit. Me krimin, a i bën kontratat me krimin. E para kjo e dyta, kur gjatë qeverisjes Partisë Demokratike nuk ka patur debate nëse do shpronsohesh apo nuk do shpronsohesh, nëse do marrësh para apo nuk do të marrësh para. Gjithmon debati i vetëm ka qënë se sa para do marrësh, dhe kishte njerës që nuk ishin të knaqur me shumën, por që do të merje para, do të merje se zbën t'i zotri, se të takon me ligjë, se ke 20 vite që pagun taksë. E qartë, ka qenë edhe shtojsa legalizim, urbanizim, dërsa tashmë është... Pa tjetë, ajo ishte një nga arsyet, por
Thelbi është ky, që nuk ka patur kur gjatë qeverisjes Partisë Demokratike debat nëse do pagosh apo nuk ka patur, më fal një minutë, nuk ka patur debat nëse do marrësh para apo s'do marrësh para. Debati ka qenë sa para do marrësh. Kurse këtu tani debati është a merr para, a s'merr para dhe 90% rasteve askush nuk merr asnjë lekë, se i ka 10 lekët e Dirama. I merr lekët ai dhe s'ka lek buxhetin, s'ka lek për të rrit rrogat, s'ka lek për të rrit pensionet, nuk ka lek për ata që janë me ndihmë ekonomike, nuk ka lek për ata që janë me kemp. Nuk ka para për asnjë gjë tjetër për qytetarët. Ky ka para vetëm për oligarkët, 500 milion euro njërit, 40 milion euro thot 2 kilometra, 20 milion euro kilometri tek Unaza, 365 milion euro te Milot Baldren. Këto din, dhe këta din vetëm të mielin taksa. Shikoni çto të rion Velia, sa do vish ti në Tiranë dhe do pagush para. Po çfarë ofron Tirana për qytetarët, më zotëri? Në mos vetëm një gjë ofron trafikun. Në mos vetëm një gjë ofron ndotjen e ambientit. Çfarë ofron ky qytet sot? Në mos ofron vetëm paradat e politikanëve që dalin dhe ecin lart e poshtë me paratë e qytetarëve shqiptar. Kullat po vinë shikojnë njerëzit, jo më zotëri. Njerëzit janë detyruar vinë këtu se sjellin fëmijët e tyre për studime se kanë mbyllur universitetet gjithandej. Në Pogradec është mbyllur universiteti. Ku ti çojnë pogradecarët fëmijët e tyre që të studiojnë? Ku ti çojnë? Në cilin vend? Dhe do i taksosh ti pogradecarët që të vinë këtu se po studiojnë fëmijët që të hyjnë në Tiranë? Po kjo është vjedhje makabre. Dhe nuk ka vjedhje më të shëmtuar dhe e kam thënë dhe e përsëris, nëse Edi Rama të plagosë Rion Veliaj të vret. Të dy këta janë njëri me i zi se tjetëri dhe është interes kombëtar që qytetarë të qohen. Mërzoja, a kupton që çdo media sot ka një vështirësi thelpsore, nuk vëndot opozitën për balë qeverisë, ata nuk pranojnë. Nuk pranojnë të dalin në debat se s'kanë qëfar thonë. Ja unë iftoj këtu ku dumë tjenë ata. Artan lamën të parin që ka bërë 9 legalizime të Gunaza duke e ditë që ato shpia prekeshin nga gjurma. Që është kundërshtim me ligjin. Ku është Artan Lame? Ku fshihet Artan Lame? Pse nuk del Artan Lame në premisione? Pse fshihet Artan Lame? Të sjellin këta deputetët e inkriminuar. Ku i kanë këta? Pse nuk dalin në premisione? Të dali ky vëmja Erion Veliaj, në cilin do emision. Ja japi me dokumenta dhe me fakte se çka bërë, se si i ka dhënë mbi 800 lekë ndërtimi njeriu që erdhi me premtimin që s'do bëj një pallat. Një pallat ta nuk do bëj. Na i nxjerrin, ne vin përballë, po këta fshihen. Po sot po fshihen nga studiot, po nesër do fshihen nga qytetarët dhe shumë shpejt do kërkojnë të fshihen nga drejtësia siç po bën Kajmaku. Ku është rori i Partisë Demokratike, cila do të jenë hapat e Partisë Demokratike dhe opozitës bashkuar, pra do ketë një aksion të shtuar opozitar si për çfarë vendin zgjedhje parakoshme, një thirrje dhe një kërkesë përsëritur rezultati. Para zgjedhjeve të parakoshme nuk i kërkon Partia Demokratike, po i kërkon ekonomia vendit. I kërkojnë qytetarët, siç i kërkon banorët e Unazës, siç i kërkon artistët, intelektualët, gazetarët që duan të jenë të lirë, të shprehin mendimin e tyre, që duan të jenë të lirë, të ftojnë këtë duan nëpër studio, pa marrë telefonata nga kryeministria që mos ftoj këtë dhe mos diskuto për këtë apo për atë. Rotacionin e kërkon Shqipëria. Rotacionin e kërkon demokracia. Dhe cili do që do t'i dali përballë demokracisë, Shqipërisë, vullnetit sovranit, do të marrim bisupe pushtetin e sovranit. Po është Partia Demokratike gati për këtë pushtet? Për të fituar zgjedhjet nesër. Partia Demokratike i fiton zgjedhjet, po të ketë sot ndark. Dhe Edi Rama nuk i merr 20 mandate. Sot ndarke. Le të mblidhen, le të bëjnë zgjedhjet. Sot ndarke. Dhe Partia Demokratike i fiton. Dhe binçëm. Edi Rama nuk i ka 20 mandate sot. Se nuk ka që, më thoni, ja, t'ju bëjë unë një pytje, kush student do t'a votoj këtë? Cili student nga ta që i rriti tarifat këtë do t'a votoj? Më thoni ju, cili fermer do t'a votoj këtë qeveri që s'ka dhe një subvencion në 6 vite? Më thoni ju, kush do t'a votoj këtë njëri? Cili qytetar, që nuk i është rritë roga në 6 vite do t'a votoj Edi Rama? Kush është qytetari t'a votoj? Kush do t'a votoj? Qytetar që sot pagojnë nga 5 euro, 10 euro për shku deri në Kukës? Kush do ta votoj këtë njerëz më zotëri? Kush patriot sot Shqipëri do të votoj një kryeministër që na nxjerr hartën pa Kosovën? E nxjerr Kosovën territor të Serbisë? Kush do ta votoj këtë? Këtë e voton vetëm Spiro Kali zotëri. Dhe tualet ballas edhe gjysma e partisë vet nuk po ja shef dot fytyrën, po kanë frikë të flasin. Kanë frikë të flasin sepse ai i kërcënon me bandat, me krimin. Po të bindur t'jeni ju që bandat vetëm guxim nuk kanë.
vetëm guxim nuk kam. Ai mund të bëj presione se do arrestoj njërin, do arrestoj tjetrin. Ashtu ai vetëm benzin do i hedhë zjarrit dhe do përvlohet pushteti i tij inkriminuar. Tani unë do t'ju them diçka. Se flasin këtu jo Europa, Amerika, kjo ajo. Tani unë do kërkoj juve që kemi më serioz për sa i përket se kë kemi përballë. Kur ne flasim bit e etërve, ne duhet t'i faktojmë këto gjëra. Po patjetër. Te tani unë dua t'ju them juve. Edi Kristaq Rama, kryeministër, djali antar të presidiumit Kuvendit të Shkolluar në Mos, Kristaqit. Të e dim gjithë. Tualet Balla. Kryetari i grupit kuvendor të PS-s, babai i tij instruktor i komunitetit Partisë Punës Shqiptare. Ogerta Manastriliu, e bija e ish oficerit të sigurimit. Belinda Balluku, ministre. Mbesa antar të Byrosë Politike Zëvendës Kryeministër, ministri i Mbrojtjes Popullore dhe kryetare e Komisionit të Internim Dëbimeve Beqir Balluku. Ka dhe motrën tek Vetingu, Pamela Balluku. Pamela Balluku e ka aty. Tani më thoni ju më kjo që bën Vetingun atje. Për shkakun për këta prokurorët. Këta prokurorët që nuk hetojnë korrupsionin tek UNAZA, projektin tek UNAZA. Motra dhe aty e ka ministria atë punë. Ministria e Ballukut. Motra kësaj vendos nëse ti do rrish prokuror apo jo. Dhe unë e çoj në kallëzim penal. Tash i prokurori çfarë të bëj? Të dëgjoj Ballukun apo të dëgjoj banorët? Se ka dhe hallin e Pamelës që mos ja heq nga puna. Kupton deri ku arrin konflikti interesit? Bledar Çuçi, ministër bujqësie, është nipi i oficerit famkeq sigurimit të shtetit Edip Çuçi. Edip Çuçi. Erjon Veliaj, kryetari i Bashkisë Tiranës, djali dy ushtarakëve të regjimit, të dyja familjet i ka enveriste të thekura, edhe nga familja e Tjemës, Fisi Ormënaj. Dhe dalin ta kundërshtoj. Më kallëzojnë për shpifje, gjithë ta që po themon. Gjithë ta, i këptoj gjithë, më kallëzojnë për shpifje. E kam dosjen, nuk di ku t'i fus. A që domë me madhe duhet, sa s'di ku t'i zetë. Të dalin gjithë dhe të flasin për shpifje. Ilir Beqaj, ish ministër i shëndetësisë, djali i Hamitit, instruktor në Komitetin Qendror të Partisë Punës Shqiptare, dhe ndihmës i Nexhmia Hoxhës. Se janë gjithë partia mëm këta. Janë bitë e etërve, prandaj kërkojnë dot votimet si 30 qershori pa opozitë, kërkojnë një parlament pa opozitë. Dhe e quajnë parlament aty një parlament monist, bën votime moniste, kërkojnë të kapin dhe gjykatën kushtetuese që t'i vendosin gjitha një njeri. Se këtë linkën. Besnik Bare, deputeti PS-s, baba i tij ka qenë kryetar dege dhe zëvendës drejtor i burgjeve. Kujtohet që ka bërë zëvendës drejtori i burgjeve të qytetarëve që fusë regjimin burg? I dini historitë, besoj. Besnik Dervishi, kryetar i Komisionit për Informimin, ky zotria. I biri i ish antarit Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqiptare, sekretari i parë në Tiranë, Vlorë Gjirokastër, Elbasan, etj. Dhe ministri i përjetshëm jati këtij. Jati këtij zotërisë, sekretari i Komisionit për Informimin. Ky zotëria. Tani po ju jap Sajmir Tahiri, ministri i Punëve të Brendshme, nipi oficerit sigurimit Mehmet Kapaj. Janë të gjithë janë të lidhur me enverin, me regjimin, me sigurimin e shtetit që i kanë nxirr jetën qytetarëve shqiptar. Do t'ju jap ku është ky? Se janë ai shumë këta se si gjej parë. Gens Gjonçaj, i ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë Punëve të Brendshme në kohën e Sajmir Tahirit, përfaqësuesi PS-s në KQZ, sekretari i përgjithshëm i Kuvendit, lindur në Bullgari, babai oficeri i sigurimit të shtetit, zëvendës kryetari i degës punëve të brendshme Elbasan, oficer zbulimi në Bullgari. Janë të gjithë në një luk gjenë Olta Gjaçka, vajza Natasha Gjaçkës, që gjykonte, që e qojnë në qmendi, njërën për jap një rast të dënimeve që ka dhënë Natasha Gjaçka, e qojnë në qmendi njërën sepse kishte gërvisht busin e Enver Hoxhës. Goca kësa është ministrën brojti sot, me partin mëm. Gent Ibrahimi, kryetari i KLP-s, Kunati Mimi Kodhelit, babaj, ka qenë ish kryetari komitetit ekzekutiv në Tiranë dhe Shkodër. Dhe ky do vendosin se kush duhet jetë prokuror. Këta do vendosin. Dhe kam dhe të tjerë këtu. Do t'i nxjerr të gjitha do t'i nxjerrim avash. Po kjo ishte thjesht për t'ju treguar ju se kush po e drejton vendin. Fëmijët e i sigurimsave, se kjo parti mund të ketë bërë një 30 deklarata,
Nja 50 shkrime në për 50 portale ndryshme, që ishte problem i madh që Klevis Balliu ishte në Partinë Demokratike dhe ka qenë një ati vet. Mm-hmm. Po këta, si janë problem këta, që hynë nga sigurimi shtetit, e qartë zoti Balliu. Dhe një gjë tjetër, këto janë vetëm nipat dhe fëmit. Këtu prënda, dhe do publikohen shumë shpejt, janë dhe ata cilët kanë qenë bashkëpunëtor sigurimit dhe sot vazhdojnë të punojnë në qeveri, vetë personi. Kur do bëhet publikimi i tyre? Shumë shpejt. Gjithçka siç e bëra publike sot, ashtu do të bëhen shumë shpejt. Tani un kam vetëm 3 sekonda dua t'ju markoj. E para prokuroria të nisi urgjentisht hetimet. Dhe të pezulloj punimet tek Unazare se po shkelen drejtat e njerëzit. Po shkelen drejtat e njerëzit mbi një projekt që nuk ekziston, me një korrupsion masiv që ka një mal me dokumenta, të anullojnë urgjentisht tenderin e Salillarit sepse nuk mund të fitoj tender ai kur është në hetim në një vend, në një lot tjetër për të njëjtit projekt, është absurde, do më thënë. E treta, gjykata kushtetuese fletë qartë, se si veprohet, nuk ka nevojë të shkohet asë gjëkundi, është shkruajtur e zeza mbi të bardhë, presidenti zgjedh i pari, pastaj parlamenti, pastaj presidenti, dhe çdo tentativë për kapjen e gjykatës kushtetuese është krim kombëtar dhe rrezikon sigurinë kombëtare. Dhe nëse kjo vazhdon, presidenti duhet të mbledhi urgjentisht Këshillin e Sigurisë, sepse këtu po tentohet një grush shteti, një grush shteti kundër kushtetutës, shtetit, qytetarëve dhe gjithçka. Është esenciale që qytetarët sot të kuptojnë që këtu po i privohen drejtat, që po vjedheni për ditë, mos prisni, qytetarët nuk duhet të presin ti thrasi askush. Dilni dhe merrni fatin e vendit në dorë, se po nuk e morët, do ju marrin këta politikanë të korruptuar dhe të inkriminuar, do marrin fatin e fëmijëve tuaj. Dilni dhe mbroni fëmijët tuaj. Qytetarët të dalin dhe të mbrojnë fëmijët e tyre me çdo mjet dhe me çdo mënyrë. E qartë, mesazhi ishte tepër i qartë të drejtuar qytetarëve shqiptar. Thuaj, ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirupafshim.